Well, the Electoral College, according to my knowledge, is meeting now and certainly a ruling based on the law. Kolegji zgjedhor është duke u mbledhur dhe besoj që do të marrin një vendim në përputhje me ligjet shqiptare, me kuadrin ligjor shqiptar. Koha është sigurisht faktor, por e rëndësishme është që të jetë një vendim i saktë, që të jepet rezultati i saktë i votimit të qytetarëve. Kolegji zgjedhor, siç e thash, do të marrë një vendim bazuar në kuadrin ligjor shqiptar, ndaj nuk dua që të jap një koment për punën e tyre. Por besoj që ata vendimi që duhet marrin duhet jetë në përputhje me ligjet. E rëndësishme për Shqipërinë është që parlamenti të jetë funksional dhe ligjbërjat të funksionojnë në mënyrën e duhur. Ka projekte të rëndësishme që kanë mbetur ende pezull, siç është dhe ligji për gjykatat administrative, çfarë është shumë e rëndësishme edhe për zhvillimin e biznesit në Shqipëri.